Shikues të nderuar, mirë mbrëma. Në jetën në Kosovë, javën e kaluar ka ndodhur diçka e jashtëzakonshme. Për herë të parë në Kosovën e pas luftës, biletat për kinema janë shitur ditë të tëra para premierës dhe kanë vazhduar kështu gjatë tërë javës. Deri vonë, organizatorët e teatrove, kinemave dhe ngjarjeve kulturore janë ankuar se në Kosovë nuk mund të tërheqin publik dhe kanë deklaruar se këtu u mungon publiku. Të shohim çka keni menduar ju që e keni përcjellur këtë film. Libro ka shitë që tash ma shumë të. Libri që ta një shitë të mes shumë të është pa dëshëm libri i Tambra, unë të kodit da vinqët. Me qenë se ta një për ta një është edhe duke është faqër premiera e këti filme në të gjitha kina matë botërore, është edhe në Prishtin. I interesin njerë se kisha me thonë që është rikësy a petë për këtë libri. Ata që ka qenë në premiera botërore, kemi fillu 10 ditë për para mi shitën biletat, për atë natë nuk ka pasë më. Po? Njerës që janë në qashë për kulturë, po angohen që nuk ka shumë publik në kinema në teatër. Qa këshirë bojë për me shtu publikin? Po s'po ka shumë publik, se për shumë na kodin e Da Vinci me 13, 14 në maje kena po, para se me po këtu. Dhe duma tam filmat po vinë majrët edhe për që ato problemi që jo, ka dalë një shqitje. Jo, jo. A, DVD-a? Po, dhe. Filmi ka një mirë, më ka pëlqy, nuk më ka fascinu, më të ndrejten, oke, ju ka në tema, është vetë tema e filmit është shumë interesant. Po garanta ta që në që këndër këti filme se po protestojnë janë të fesë katolike, krishtere, ortodoxe, po më përësysh që besojnë Jezu Krishtin, ata marët kanë besu edhe kisha ka përmuvu që Krishtin nuk ka qenë martum, ka qenë njeri shajnë edhe ajo është ngrit lartë, ashtë të thuhet, po këj film dhe më thonë e ka ardhzua teori që ka qenë maherët që e kanë promovu kishat. Për të rison, kinema në ABC u thy rekordi shu këshmëris, prej që jo hop, kino ABC-a, kjo dhe më thonë që njerës i hën ka e dojmë filmin edhe për gjenë vërtetën aty. Atëherë, kësaj radhe do të pyesim, prej nga ky interesim i për njëhershëm për të pushtuar salën e kinemas dhe për të dhëmë pare për një bilet filmi. A thua, Kosovarët si edhe njerëzit në tërë botën përfundimisht janë ndikuar nga reklama e mire librit dhe mes tjerash dhe të pyesim edhe si e interpretojmë ne, Kosovarët fetare jo fetar, temën e cila shtjelohet në librin dhe filmin Kodi Da Vinci. Për të debatuar në këto qështje, kam ftuar Dugagjin Goranin, i cili punon doktoraturën pranë Institutit Kosovar për Gazetari, Iliriana Logjën, artiste, doktor Milazim Krasniqin, shkrimtar, dhe Anton Berishën, ingjinier i telekomunikacionit. Mirë se erdhët, në rend par, duka gjenë, a mundësh me na deshifru jo kodin e Da Vincit, po sekretin, me na zbulu sekretin, se pse këj film i tërheqi njerëzit ka shumë për njëherë, deri sa në anën tjetër ka pas deri tash ankesa nga të tjerës që nuk kanë mund të i tërheqin publikun në salat e veta. Jo, me sa unë e di, këj film vetëm gjatë javës parë të emitimit, ka fitu diku për mbi 400 milion dolar. Edhe të regon që është filmi cili është i popularizum para se të jepet për faktin që libri, mbi cilin është i bazum, kanë gjalla so kontraverze gjatë viteve të fundit, sa që ato kontraverze si duke të kanë mëri edhe veshin e publikut kosovar. Kështu që kosovarët në një mënyrën të ndikum kryesisht nga fama që e për cilë vetë librin. Mirë po si kështë e thonë, ka pas libra si Harry Potter për shemë që ka qeni popularizume dhe për para, mirë po s'kam bo bum këto. Pse ndodhi pikrisht këto? Jo, Harry Potter nuk i prek ato aspektet sa ti prek libri i Dan Brown, e cilat janë pa tjetër disa i prek ose i shkund, disa parimin bi cilat pohohet të funksionën bota moderne. Iliana, ti vetë si artiste me siguri e mundu me tërhek publik, sepse jena të medium për shembul me orë ndo një ekspozit, apo me orë ndigju muzik, qka është ajo që e tërheq publikun kosovar e që për shembul, si i kështë interpretu këtë amullit përgjishme në interesimin e publikut për gjana tjera, e interesimin, jo interesimin për gjana tjera, interesimin për këtë film. Pse ndodhë kjo?
Tja nisëm prej vetës. Më thonë, për pikturë, varet prej reklamës që i bënë. Prej mënyrës se si ti e shetë ato që i dënë me e bo. Do më thonë, ekspozitën, për shemë. Kurse për muzikë, në kohën kur unë kom bo muzikë, do më thonë, repertori im ka qenë ma provokus, nështa. Ma indigjushëm për një masë matë madhe të njerëzve, për një nivel caktum të njerëzve. Do më thonë, edhe ata njerë që kanë ardhë me më digju mu, e kam pëlqy atë laj muzike që e kom bone, për shemë, po flasim për atë pun që e kom bone. Kurse pa, për këtë... Mi pas mas të madhe të interesume, për diçka në Kosovë, para këti filmi, gjdo natë, për shemë, të vinë rendi i njerëzve të botë në gjatë, qysh... edhe 10 ditë për para në Kosovë të rezervohen biletat, nuk në ka ndodhë, ma tjetë, ju ka ndodhë juve për para për shemë? Por nuk e di, por nuk më duket kjo një çudi e madhe. Do më thonë, atëheri bjen që dhe Hollywood i ka probleme, dhe duhet një tipi Da Vinci për me bo buj. Mm-hmm. Kuptanë në për botë. Se së është veç të na, të rështë gjithkonë në botë. Problemi është që interesimi të nesë ka qenë për para, e vetëm për këtë libër u bo, si kështë po, interpretu. Unë e di edhe për filma tjerë, për shemë, dhe për botë që janë shpenzume miliona dolarë, s'ka qenë interesimi publikot, mandej për filmin, kështu që nuk e shon atë aspekt këta. Kurse për mandej për probleme tjera në teatër e kështu, unë nuk jam shumë në ngjarje kohët e fundit në Kosovë që jam ndodhë, mirë po ajo që e tërhek publikun është me siguri tema provokative, që faqja e mirë, regjisori mirë, aktorët e mirë, nuk e di që ka ndodhë kohët e fundit, me thonë drejten, por që nuk më duket aqë jo e zakonshme kjo që po ndodhë. Se për Harry Potter që e përmenë ti, për shembull. Harry Potter ka pas buj, por me një moshë caktume. Kurse kjo është një temë tjetër që i përfshin ma të pjekun, unë e di që Harry Potter nuk ka fëmi që nuk e dim. Ha? Kurse për Kodin Da Vinci zbesej që fëmi të ka një interesim. Kështu që këtu... Faleminderit. Zotni Krasniqi, a mendoni që në Kosovë është përgjithsi fajti publiku që nuk është i interesuar i kulturuar, apo është fajti që ka ofrojnë institucionet që japin shfaqje? Unë mendoj se Kosova ka lënë një krizë të thellë në gjitha planet, por kjo në planin e kulturës është vërtet dramatike, sepse këto ditë, në fakt para dy ditësh, sa po mbyll tazon panairi i librit dhe po t'i pyesish botuesit për librat që kanë shitur, është shifra vërtet qesharake, e në këto shifra qesharake patyshim bjen edhe romani i Don Brownit, edhe pse bëhet shumë zhurmë, por po të krahasohet tazom tregu i lexuesit shqiptar që ka rreth 7 milion njerëz dhe të shikojnë shifrat edhe këtij romani është padyshim në çdo lloj shifre. Në anën tjetër unë mbaj mend tazom që në vitet 70 Prishtina ka pas 4 kinema dhe jo një dhe gjithmonë para kinemave ka pas një numër shumë të madh njerëzve që kanë stërshit bileta, kështu që kjo që tash duan ta paraqesin si një farë sensacioni është një cirkus, sepse e vërteta është që Prishtina edhe Kosova në përgjithësi vetëm sa është në një amulli kulturore dhe kur diçka ndodh që pak e prish amullin duket sikur po trazohen detrat. Mirat e pyetja është pse s'ndodhi kjo? Pse s'ndodhi gjatë 5 vjetëve pas? Jo, në të vërtet ka pas edhe filma të tjerë që kanë pas shikueshmëri, domethënë siç ka qenë filmi Mendje e Bukur për shembull ose Aleksandri Troja, megjithëse këtu nuk duhet harruar edhe një fakt që disa nga këta filma i ka shkaktruar pirateria, për shkak se pirateria në Kosovë është kaq shumë e përhapur, sa që nuk le mundësi. Por problemi themelor, po thamë, është që këtu ka një krizë të madhe kulturore, ka një shkatrim sistematik të institucioneve, prej këndej vjen edhe kriza e publikut, sepse për hirtë së vërtetës duhet të thamë se edhe publiku është shumë i hutuar, po të shikoni teatrin, repertoaret e tyre janë krejti jo tipik për shijen e publikut tonë, për shembol, po të shikoni edhe një pjesë të filmave që vinë, po ashtu cila janë shija e publikut jo tonë, për shembull, pse janë shija e publikut Kosovës për afërsisht është shija një populli që ka dalë nga lufta, që është jashtëzakonisht shumë i traumatizuar, që nuk ka përgjigje për shumë nga rrugët që duhet të ndjek në rrugën e zhvillimit vet, për të tej kaluar krizën dhe kjo ta zëm do duhet të ishte një ofertë tjetër teatrore, një ofertë tjetër kinematografike. Kjo ta zëm nuk mund të afrohet me dramat që tematizojnë fatin të azam të një individi, fjala vjen, dhe të një individit një kohë tjetër dhe të një vendi tjetër, sepse si që djetë në repertorit të teatrit
veçmas në Kosovë, po thëmë, kryesisht vinë tekstet huja me 2-3 aktor, eksperimentime të regjisorve të ri, që u përkasin partive që janë pushtet, e kështu më radhë, kështu që kritë kjo e ka shkatru relacionin ndërmjet publikut dhe artit. Në një rast tillë, veçmas çështja e filmit Kodi da Vinci të Howardit, të më thënë regjisorit Ron Howard, ma shumë unë e shohë si një manipulim medial që është bërë dhe që po bëhet në gjithë botën, se dhe kjo në fakt ka prek sigurisht një pjesë të publikut që të fundit është krejt legjitime, por kjo nuk duhet të mashtroj ne dhe nuk duhet të mashtroj politikat kulturore, sepse në vërtet për të pas publik të qëndrushëm, për të pas jetë qëndrushme kulturore, duhet të prodhohen vlera dhe në vendin ku ne jetojmë. Ju mendoni që ky film nuk do ta mbajë atëherë qëndrushmërinë, ashtu si kanë ardhur njerëzit për këtë film, nuk do të vazhdojë. Absolutisht jo, unë kam pasur shumë reagime edhe këtu edhe në Shqipëri edhe në Kanë edhe gjithandaj botës. E vërtetë është që shumica e njerëzve që kanë lexuar romanin Tazam janë të zgjënjur me filmin, sepse filmin vërtet ata thonë dhe dje kompanie mi janë të stërzgjatur madje pikërisht lidhur me romanin dhe filmin Kodi da Vinci, shumica janë të zhgënyrë pikrisht me filmin, dhe më jo vetëm me idet, por edhe me realizimin e filmit. Kështu që kjo është çështje që diskutohet, ka mendime për e kontra shumë, por esenca është që jo vetëm ky film, po edhe 10 filma të tillë nuk mund të krijojnë një publik normal dhe nuk mund të stabilizojnë jetën kulturore në Kosovë, e cila është shkatërruar me politikat e mbrapshta kulturore që bëhen në vetë Kosovën. Përveç mas luftës. Mas luftës, se para luftës ka qenë e shkatërruar me krejt, kështu që s'kem pas ka bisedë. Jo, përpara ti përmendë kinema që kemi pas disa. Vitet 70 apo. Unë më mend si shumë e vogël në teatr rradh dhe njerëzve tu prit. Absolutisht. Ardh me pa çfaqe, kështu që nuk është që na s'kemi ditë çka është teatri, s'kemi ditë çka është kinemaja. Po, është përpara ki pas kinema, ki pas teatr, po ski pas internet, nuk ki pas DVD. Unë mendoj që të shikuarit e filmit për kokë banorit është spaku 500 herë më i madh sot se sa të shikuarit e filmit në kohën kur kanë ekzistu 4 kinema. Pra, kësisoj nuk e kisha analizu. Po këto scenes po i marrin parasyshna. Edhe në gjitha nuk e kisha analizu definicionin e kulturës kanë të vështrimi ngurt. Pra që kultura edhe ajo definicioni i një shoqënie të kulturuar matet, të shembull, marrim me leximin e librit ose me shkuarjen teatrit. Nuk mendoj. Çka matet atëherë? Po mendoj, për mua kultura nuk kupton një diskurs shoqënor ose një sjellje shoqënore e cila ashtu me libra ai diskurs shoqënor? Jo, me qenë se libri nuk kupton art e jo kulturë. Kultura është diçka tjetër prej arteve. Teatri, filmi, artet figurative, kinemaja janë arte. E me kulturë nuk kuptohen vetëm artet, me kulturë nuk kuptohet edhe forma e sjelljes, në parim nuk kuptohet forma e përafërt e sjelljes së një shoqënie e cila atë e definon. Asaj i thojnë kulturë. A ka Kosova, ose Kosovart, ose Shqiptart, kulturë unike askan, ajo mendoj që është temë tjetër fare prej aspektit të konsumimit të arteve. Nuk e bën konsumimi i artit, njeri unë e kulturë. Deri tash, sepse falem për teatrin, kinematografin, dhe në këtë kontekst, veç do të shtoja diçka, në kohën kur po flasim që Prishtina ka pas 4 kinema, ka pas 30.000 banor. Kështë që po të shikojmë edhe nga kjo aspekt, më thanë, mund të vërejt degradimi i publikut dhe degradimi i vlerave që kryohen këtë vend. Sepse, dhe më thënë, sot Prishtina numerikisht logaritë që ka 5-600.000 banor, ka një kinema dhe ka vetëm një teatr publik. Zëtë Mirisha, është edhe i ka të gjitha këto, por edhe ka shumë kafet cilat janë ma shumë të mbushura se kinemata. Është pyqje për shembul qmimi i biletës që është i shtrejt që nuk do njerëz me investu kohë edhe atë investim me shku në një ngjarje kulturore, apo është në pyetje diçka tjetër? Po, unë ma shumë, ma pak e shoh veten kompetent për këto aspekte, por do të vazhdoja të ndërlidhem në atë që tani ky planet bota po quhet një fshat global, dhe globalizimi, efektet e globalizimit kanë prekur edhe shoqërinë kosovare, sidomos të rinë, dhe pikërisht aty e shoh gjonat si përfasoret natyres ekonomike dhe komerciale, sidomos një komercializm i këtyre efekteve, ka kriju atë bindjen e modernës dhe ma shumë këtë
gjithë vrullin për të shikuar ose për të lexuar, që besoj më pak është lexuar se sa u shikuar filmi, e shoh në këtë kontekst. Besoj që libri, filmi, nëse jam i sakt, dikun ka kushtuar 125 milion dollar, por nuk ka pas ndonjë sukses sa i përket festivalit Cannes, dhe filmi është si realizim është konsideru si i kategorisë 3-4. Kisha dashur me mbetë këtu në Kosovë, për shembull ju keni shku me pa këtë film, për nështë asë keni shku me pa shumë gjana tjera. Pse keni shku këtë film me ju e ju gjana tjera në Kosovë? Atjerë s'keni pas, që kam ju... Në ke detyru me shku këtë film, se kam pas tërmet. Në ke detyru e para për shkak të misionit. Edhe ke lezu libër, sigurisht. E dyta, për libër, ju nuk me keni detyruar. Sa i përket... A të më se keni lezu? Jo, kam lezu për para, por filmin e për shkak të misionit nuk kam dashur të ngutem në film. Dhe e dyta është që format alternative, do thotë, të shikimit të filmit e bëjnë të mundshëm që do më thonë nuk kam pas ndaj zjarmi me pa këtë film. Do më thonë, se doni me pa film, shini shtëpi shumë a shumë se jashtë. Jo, zakonisht unë nuk jam shumë jothore filmave modern, interesant. Mirë po, ledzani? Ledzoj kjo liber, pse e keni marrë këtë libër? Iliriana e tha bukur se është provokativ, do të thotë është tema provokative, dhe pikërisht pse tema është provokative, kur të hyjmë në përmbajtje të librit dhe temës, atëherë shohim pikërisht për ata dhe mos të fillojmë me njëherë me analizë të përmbajtjes. Mirë, duka gjenë, për një publik që nuk e ka lezu librin, edhe që nuk e ka pa filmin, sepse është pa vetëm në Prishtinë është faqë, mos i kinema tjera nuk punojnë, a mund është me sëpigu qëka trajton, qëfar teme trajton që këj liber? Po, pëllunës jëmë, qërë tha dhe Antonis, jëmë te për kompetent në shpjegimit tila, spaku letërsia, nuk është diçka që me cilën merëna. Mirë po, shumë shkurt, libri hap dilemë mbi disa të vërtetat pa kontestueshme religioze. Nuk është hera e parë që ato dilema hapen, në fakt libri edhe bën fjalë për një trashëgimi historike të kontestimit të atyre të vërtetave. Mirë po, forma se si i prezanton libri është e popularizume, është e përthjeshtësume, edhe për ato është e letë e konzumushme. Ato të vërtet ajo nëse pra profeti Jezu Krishti, me cilin realisht njëhet krishtenizmi i sotëm, ka qenë njëri i vdekshëm, nëse ka qenë shambull të marim, nëse ka pas përkatësi të theksuar etnike, çfarë është përkatësia hebreje, nëse ka qenë njëri real i martum, nëse pra mbar diskursi krishten i cili krijon disa dallime të serioze, shembull të marrim dallime gjinore, më vonë dallime politike, nëse ai ka qenë i dizajnuar asoj jashtë vullnetit të Krishtit si njeri, edhe nëse qëllimet e tila kanë qenë realisht të motivuara politikisht prej shpërndarzve ose prej përhapësve të krishtenizmit pas vdekjes Krishtit. Pra, krejt këto dilema, libri i fut në një përmbledhje paksa të pështjelt të fakteve edhe të fiksionit, mirë po e kryon një situatë të një kureshtje e të vazhdushme për atë i cili e lexon. Është e qartë, po të nëprej, zotëni Berisha, që njerës që, dhe më thonë, është i bazum në një teori alternative të biblike që i rëzën ato, dhe më thonë, teorin klasike biblike, njerës që e din që, për shemë, ju i takoni për kasis katolike, mund të njihni më mirë Biblën. Po, a mund të debatojmë ne për këtë libër nëse nuk e njohim edhe teorin klasike të Biblës dhe storje të Biblës. Sa ka qenë ajo element, apo është elementi thrillerit që në gaboneve në Kosovë ma të interesu në Biblën? Spari nuk është të thonë me që unë një Biblën ma mirë se sa të tjera që si të kojnë fesë katolike. Nështë ta këni pasras me lidzu ma shumë se? Po mendojnë si përgjësim, si person është që është tjetër. Mendoj se në kuptimin e fesë, në kuptimin e religionit subjektiv, ajo është një relacion emocional, beson, nuk beson, dhe pastaj beson në një formë që mund tjetë një ndërtosht, krishtenizmë. A duhet me njoftë rëfimin biblik? Vetëm të lutëm, do të thotë si relacion subjektiv. Në qofë se e shikojmë si relacion objektiv,
si religion objektiv, atër vim të njohja. Do të tash varet për individit sa është i edukum, sa ka lexuar, sa e një atë lami. Dhe tash hym në njohjen e fes, në njohjen objektive, përmes fakteve, përmes dokumentacionit, përmes historisë dhe përmes asaj që quhet shkenca e filozofisë në aspektin metafizik, ku kërkohet thelbi i fes. Dhe në këtë kuptim, ne kemi një libër, i libër i cili thuhet që ka bë bujë, i libër i cili i merret vetëm me pohime. Dhe ato pohime nuk i mbështet në asnjë dokumentacion, në asnjë analizë. Qose marrim kontekst shkencor, atër mund të përdorim Einsteinin këtë rast, i cili thotë që shkenca pa feje është e qalë, mirë po feja pa shkencë është e verbër. Okay. Dhe unë këtë liber e shoh si një verbësi. I vend disa dyshime, si vend pohime. Jo, dyshime në... Ky liber nuk ka asnjë dokumentacion. Unë e kam lexu me qyk të zorit, sepse as artistikisht nuk më shduk diçka, në një tërheke, për shumë çfarë, kam si lexu, s'po flas kur lexoj libra të Kadares ose dikuj tjetër, dhe thot një gazet për ta lexuar, ndërsa sa i përket fakteve, ne mund të bisedojmë, janë ekspertët ata që hynë në detaje, por në vijat të trasha, edhe unë e vetë mund t'i hudhë ato pohime. Ato pohime për mu si tash po flasim si besimtar në relacionin subjektiv dhe objektiv si njëri, ky libër për mua është shumë jo interesant. Liriana, sa e besueshme duket teza që shfaqet këtu që për shumë shekuj kisha ka mohuar ndikimin femëror në themelet e krishterizmit? Unë e kom lexuar Biblën për interesimi tim personal, po edhe pse Bibla më është dashur për shkak të studimit të pikturës, se shumica e piktorëve kanë marrë tema prej Biblës. Edhe unë e di që në kohën kur ka jetuar Jezusi, s'paku për informatave që i kam unë, domethënë priftrit apo mësusit, si kanë quajt rabit në atë kohë, nuk e kanë pas ndaluar me martesën. Domethënë sa kam unë një ofuri, do më thonë, edhe në shekullin e parë, 2 të 3 priftrit janë martu. Ma ndej me atë këshillin 325, koncilin, po, që është ndalu, është celibati, këshillit tjetër që është formu që i ka ndalu gratë me më bo priftresha e kështu, po që ajo ma ndej ka qenë problemi kishës, do më thonë, jo, se po lidhna me Jezusin me kohën kur ka jetu pikrisht për shkak të librit. A të ka shtetë që këj libër me si piktore me shiku ndryshe darkën e fundit, për shemë pikturën e Da Vinci-t, edhe a e ki analizu ndryshe ashtu si për shemë libri sugjeron që pran ti është Magdalena e jo njëri prej profetve? Po, jo, a di pse se të qenë që edhe unë e kom marru një farë ekstra shkollë dhe e kom pasë si magistratur poetikën e artit, dhe me thonë këto piktura i kom njoftë, edhe i kom njoftë se Da Vinci më ka pëlqy gjithmonë si njerë. Si njerë, po. Mirë, po, jo, nuk kom pasë në interesim tjash zakon shumë me ju rikëthy, sepse kom pasë studime edhe në internet, pikturave Da Vinci-t edhe gjithë piktorve, që unë i kom pasë për detyrë në shkollë me i studiu, aty me të vërtet është ajo figurë që nuk dalot, a është ma shkolla femën. Po tash me i hyanës tjetër, modës flokëve, historisë kostumeve, në më dhënë me i hy nuk është naj... Moshës. Nuk është naj qudi se si ma shkojtë si femënat kanë bajtë flokët e gjata, në gjyra e kostumeve kanë qenë po ato, në gjyrat e dheut, në dhe nuk ka pas pantolona, po ka qenë ato si tip fustanele. Kështu që ka shumë detalje tjera që s'janë është ta interesante për publikon, që nuk dihet a është ma shkolla femën. Po, vetëm nëse mundëm. Është interesant të dhe shumë mirë që nga fusha e artit. Aty Leonardo në këtë liber paracitet si një, jo si një artist i cili ka pas kontribut edhe dëshirë për veprat mirë fjellë të atartit, po si një magjistar, si një njeri qëli u marrë vete me gjera të këtila. Leonardo ka qenë shkencëtar, ka qenë artist, ka qenë
gjithçka, domethënë. Edhe pse por jo magjistar dhe jo magjistar dhe prodhues i veprave të ka qenë pjesëtar i instrumenteve që janë përdorur për dhunë. Ajo duke, nëse më ndihmon. Gnosticizmin e kima herët e kjo. Të dyshuarit. Pra, përpjekja e mbledhjes së Titunisë vazhdimisht në dyshim. Po, po. Unë e di që ai ka qenë pjesëtar edhe i asaj. Agnostik, skeptik. Mirë, po jo, a deshta edhe më ndiku edhe Milazimin e mandatit. Desha më inkuadron këtë. Gjasnici për Juve, a ka qenë i pranishëm ky sa ka qenë i pranueshëm ky libër si shkrimtar mirë po dhe si besimtar që jeni? Unë mendoj që një pjesë e artit në vitet e fundit manifeston një shkallë jashtëzakonisht arrogante ndaj vlerave sublime që ka njerëzimi, në cilat padyshim binë fetë dhe profetit. Para disa muajsh patëm një histeri të botimit karikaturave të profetit Muhammed, gjë që ishte jashtë shijes mirë dhe që për fat keq prodhoi edhe dhunë dhe prodhoi shumë viktima. Para disa vitesh kemi pas po ashtu filmin e Mel Gibsonit, Mundimet e Krishtit, që ka qenë një film po ashtu që ka shqetësuar jashtëzakonisht shumë besimtarët katolik, dhe kulmi padyshim është me këtë filmin e fundit, Kodi da Vinci, po ashtu që është një film që deshëm e idetë e ti provokon ndjenjat e besimtarëve. Unë do të flasë të këtu disa fjalë, shkurtimisht, da pikpamja ime si intelektual padyshim, po dhe si besimtarë musliman, sepse vetëm ignorantët nuk e din që Isa, paqja qoftë mbi te, është profeti gjithë besimtarëve, është profeti edhe i muslimanëve. Kështu që çdo njeri që është besimtar ndihet... Po, dhe libri thotë që është profet. Ndihet... Vetëm krishterizmi thotë që është hynor. Ka një falsifikim drastik të vlerave lidhur me Jezusin ose me... Unë vetëm për jesil një dy citate se qëfar thuhet në Kur'an për Isën, Jezusin. Thot, i dham Jezusit birit Maris provat qarta dhe mbështetën me shpirtin e shenjtë. Dhe më thanë, është i mbështetën me shpirtin e shenjtë. Një verset tjetër thot, o Mari, Zotit përgëzën me sihariqin e një fjale prej ti, emri ti është Mesia, Jezus, biri Maris, inderuar në këtë botë e në tjetërën, njërin nga më të afert e Zotit. Dhe më thanë, kjo është, ndërsa për Marin, Merjemen, Zotit thot kështu. Dhe më thanë që është i vdekshëm, si pas sa është i vdekshëm. Ta shukalë zisë, nuk është. Për kujta, engjujt thanë, o Mari, Zotit ka zedhur të ka pastruar e lartësuar mbi gjitha gratë e botës. Do më thanë, në fenë islame mësot që Maria, Merjemi, është gruja me lartë e botës. Po tishtë e kuroni një vepër që ka shkru një beduin, një njeri, a i do thështë që nana e ti e minja është me lartë e botës, ose do thështë që gruja ti, Hatixha ishte me lartë e botës ose vajza ti Fatime. Por në Kur'an thuhet që Maria, Merjemi është gruja që Zoti ka lartësuar më shumëti, sepse Jezusi ose Isa është i krijum me fjalë, me frymë të shejtë. Do më thanë, kjo është diçka që pranojnë edhe muslimanët edhe krishtenët. Tashti, nga kjo pikpamje, asë një gjurëm në Kur'an nuk kam gjetë që lenë në një indikacion që të ketë pas jetë martesore ose jetë Isaj. A i ka qenë një profet që ka sjell shpalljen, ka pas probleme që ka pas me pabesimtarët dhe ka shku. Por, mendoj, me këte po e përfundoj, se kjo është esenca. Lidhur me profetet, të gjithë profetet, ne mund të dim vetëm atë sa Zoti ka shpall që na të dim për ta. Por ne atë që tha dhe Antoni për para, nuk mund të sajojmë ne të dhona për profetet. Qësh edhe vetë romani Don Brownit, asë një dhonë, asë një referencë, asë një dokument nuk e ka. Ashtë impresion i një shkrimtari që e përdori imaginatën e vetë, ndoshta dhe manipulimet të tjera, por në esencë, ajo është një fiksion që në fakt nuk ka të bëj me të vërtetën asë historike, asë ma pak me të vërtetën hynore. Kështu që nga kjo pikpame mendoj se egzistë një konsenzus në fakt i gjithë besimtarve, që veprat e tila që tematizojnë me qasje negative profetet nuk i bajnë dherë asë lirisë artit, sepse në fakt është fjalla për abuzimin e lirisë artit, është fjalla për një liri që shëndrot në destrukcion, sepse unë përshamon veç për ju përmenë, gjatë premierave të filmit Mundimet e Krishtit, të Mel Gibsonit ka pasë rast në përboqë shumë, një numër i konsiderushme i besimtarve kanë vdekë në kinema. Më thonë, atë shumë kanë qenë të stresuar nga aj i marsh, i dhënë shumë që është kriju për të dërgumin e Zotit sa që njëzit kanë përjetu i në farë. Që arti është
aspiron knasin estetike, arti aspiron krijimin e të bukurës. Ndërsa arti që prodhon dhunën, arti që manifeston falsifikimin për vlerat sublime të njerëzimit, në të vërtet del prej shtratit të artit dhe shëndrohet në propagandë ose shëndrohet në një ideologji që mund të ketë një prapavi tjetër, e cila duhet hulumtohet, por në esencë nuk ka të bëjë me vlerat estetike. Në kërën e pajtosh mi te? Me një kusht, që edhune me full që ka që gatë. Sa të tështë. Sa për faktit historike, pikrisht përfshirja e fakteve edhe e fiksionit, edhe ndërlidhja e fakteve e fiksionit që e ka si arsvetim pra novelen, e ka bu libën e popularizu mirë, për sështë e mundun që në libër të Dan Brown mos me pas absolutisht asni fakt. Që është të vërteta njëri nga faktet, e ato e në fakte historike të dokumentume, i cili është deri diku mjaft i delikat për shambull të marim kishën katolike, është pikrisht ajo që i thënë, që i thuhet libër Council of Nicaea, e ajo është pra kuvendi i Nikocis, i cili mbohet nën patronatin e perandorit Konstantin. Shka ka ndonë aty, pse është kontravjetës? Aty, Jezu Krishti është shpal hyni me shumicë votash, me shumicë votave. Në bastë libret, jo. Jo vetë në bastë libret. Që është e vërteta, pikrisht, aj kuvend, ka qenë edhe momenti kur feja krishtene shëndrohet në fenë primare të perandorisa atërshme romake, e cila heqë dorë nga besimin në diele nga paganizmi, mirë po heqë dorë me një kusht, e aj kusht është bo me shumicë votave. Heqë dorë nëse krishtianizmi është në gjendje të shëndrohet në diskurs eklektik gjithë përfshirës edhe të përfshin brenda vete edhe një pjesë të konsiderueshme të riteve pagane. Pra, në ato që i thojnë sët shtrumbullari i madhë, i asaj që i quët fe krishtene, mund të gjendën, e ato libri, naturisht, libri manipulon me këtë teori, aty mund të gjendën edhe aspekte të shumëta të cilat feja krishtene i ka marë. Gjatë kohës, mirë po, fillimi i, shambull të marim, asaj që i thojnë transmogrifikim në libri, pra fillimi i marjes atributeve tjera, fillon pikrisht nën, e kjo është paradoks ironik, nën patronatin e perandorisë romake e cila akuzohet ta ketë vendosë Krishtin në kryqë. Mirë, a është e shneqme me i përdorë këto gjana, a është abuzuse, si po thëzë? A është e shneqme ajo, nuk besej që askush prej neve këtu është në gjendje me ditë, as a është kjo mirë, as a është kjo keqë. Mirë, po deshta me thonë edhe diçka tjetër. Libri është një sulm i madhë i asaj që na i thojmë bota liberale, ose sulm i madhë i frymës liberaliste, ndoj një fryme tjetër fare, e cila mund të përkthejet edhe si kategori politike, e ajo është, shambull të marim, fryma neokonservatore ose konservatore. Në realisht, libri është përjetu si skandalëz nga njëra për e këtune palve, edhe është përjetu si, shambull të marim, hapës i horizonteve debatimit nga ana tjetër. Libri, në esencë, përpiqet të shpjegonë që ndasit gjinore ka të njartë, këtë qenë të motivuara mes tjerash edhe politikisht, që liria individuale, që është kusht i një filozofie liberale, edhe kusht i asaj që i kanë thonë renesansa ose rilindja, pra liria individuale, është gjithashtu pjesë e pa ndashme e një botës bashkohore, e mbi gjitha e drejta për me zedhë, është fakt i palëkundshëm i botës e sotme. Mos haro, e drejta që të zgjedhësh. E drejta me zgjedha mi besu teorisë të biblës apo një ta alternativa. E drejta që të zgjedhësh qka si mas teje mund tjetë e vërteta. Kjo me rëndësime qenë se në liber thuhet, edhe jo vesh në liber, po ajo është e vërtet, që latinisht të zgjedhësh do të thot heretikus, që nënkupton adoptimin e më vëndshëm të kuptimit kësaj fjalije si njerëzit cilë të kanë muhu fen, edhe e kanë mohu realisht krishtianizmin, ose e kanë mohu të vërtetën të cilën krishtianizmi e propagandon. Sot, si mas mund tjetë, nëse shikot nga ky kanë vërstrim, sot na jetojmë në një bot heretike, në një bot ku njerëzit vërtet kanë... Zotë Krasniqis është heretik, është besimtar, jetojmë një bot me besimtar në bot. E drejta të zgjedhësh, mes tjerash është porosi e një libri i cili është për mu i shkruam relativisht dopt, i cili për mu nuk është kushe diqka ndo një konstruksion i madhë letrarë, mirë po i cili e hapë një dilemë për cilën përsëri thash, nuk është dilemë që po hapët për herë të parë.
A së është debati i rëndësishëm dhe dilema që kam pa unë? Nëse ban, nëse ofse, që tha duka gjini, vetëm, interpretimi i koncilit Nikes është një abuzim tipik i shkrimtarit, se shumicë me shumicë në nënkuptuat dikun afra, sa di une atëherë vetëm dy vota ka pas kundër si pas një dokumentacioni dhe ajo ka të bëjvesh me aspektet tjera. Me gjitha të rëndësishme me di që ka qenë një ashtë demokratike, që ajë s'ka qenë hyni për para, po është bo me atë momentin. Jo, është abuzive ajo. Nuk është tema aty. Ato për që është organizative është votu. Sa i përket fest, hyjë është një zot, një për gjithë, të krijus i qëllit e tokës. Kjo është hyjnore. Hynorja, nuk po himni ne si besimtar, po po thëmë absolutja. Ndërsa religionit bojnë interpretimin e fes. Interpretimi musliman si një fe monoteiste, interpretimi i fes krishter, etjera. Ta shtu ka debat. Në fen krishtere, që është shumë dogmë, doktrinë e pandryshueshme, është një zot i paraqitur në tri veta. Ati, biri, shpirti, shajt. Dhe kjo është e pandryshushme. Ta është që është tjetër se të tjeret e pranojnë, apo nuk e pranojnë. Dhe hynia Jezu Krishtit në kuptimin biblik dhe në kuptimin e dokumentacionit është parapar në librat e zanafilës që janë dokumentume dhe pastaj e ke në veprimtarin konkrete ti si dhe formën njërzore me dalim për imkatit, dhe e keq ka o shumë më rëndësi për mes ungjive për cilve dy kanë qenë me te, në 12 apostolit dhe dy ungji tjerë që kanë shkru ungjilin, janë njeri me Shën Pjetrin dhe tjetëri me Shën Palin. Dhe hynia ty në këtë periudhë të letrave të Shën Palit dhe me 4 ungjit është dokumentume në kuptimin e besimit. Në Nike nuk është vendosë. Fjalia hynia është dokumentume, është shumë e vështirë të arsyetohet së... Si besim. Ndërsa në Nike nuk është vendosë, a do tjetë Krishti hyj apo jo. Unë mendoj që mes tjerash shpalja e Krishtit, i bir i Perëndis, ka qenë motiv edhe ka qenë vendim politik i asaj kohë. Une nuk po absolutisht. Nigja, unë mendoj që ka edhe probleme terminologike, edhe probleme të interpretimit të Biblës, sepse që është e vërteta në Biblën e vjetër, edhe disa prej profetve hebraik janë quajtë bi të Perëndis, por është qashtja dhe më thanë e një interpretimi që nëse meret bukfalisht si bit Perëndis, dhe më thanë atëherë dalim në një rrafsh problematik. Fundit, po të merem me këtë logik, Ademi që është krijesa e parë, cilin njerive krijaj pa as pa mashkull, as pa do më thanë vetëm si veprët vetën, do të dilte më shumë ti biri Perëndis se ishte i para krijesë njerëzore. Por atëherë pse nuk e ndalojnë Darwinin në shkolla? Por nga pikpamja islame, un thash Isa, Esau, Jezusi është i njëjti, është profet dhe konsiderohet si profetet nga më të lartë, normalisht nuk konsiderohet as biri Zotit, as Perëndi, dhe në këtë pikpamje duka gjeni ka të drejtë në faktin se Koncili i Nikeas në të vërtetë është marrë pikërisht me çështjen e doktrinës dhe aty në përplas dy doktrina, doktrina që ka paraqitë natyren njerëzore, ka humbë ajo rryma e arianistëve që është quajtur, ndërsa doktrina që ka pas, që ka thënë se ka karakter të dyfisht, njerëzor dhe hyjnor, ka fituar. Pastaj kanë filluar luftat fetare në Bizant dhe ka pas paradokse interesante. Herë ka qenë një perandër që ka përkrahur rrymën arianiste, herë këtë tjetrën. Bilen kohën e Justinianit ka qenë një paradoks se ai në fakt ka përkrahur Trinin, ndërsa gruaja e tij Teodora ka qenë më shumë në favorin e arianizmit. Po, arianizmin e ke si një zavancë perandore ka dashë të paracitet hujny, ashtu si kurse i ke pas në periudën komuniste, kur... Jo, vërtet të kanë qenë lufta të doktrinare. Kanë qenë lufta të doktrinare. Sepse Ariusi ka qenë shefi i kishës në Aleksandri. Dhe ajo në fakt ka rezultu me lufta. Por këto jenë pjesë të historisë njerëzore. Na, këto jenë pjesë debateve. Na, nëse nalemi tek personaliteti, figura, e
profetit i saj, dhe më thanë, unë i përmbajmë gjithmonë që me profetet nuk do duhej të bëhej artë që provokon. Që provokon? Iliriana, si një artist, a ke drejt, a mendojnë që një artist duhet ke drejt në bazë të principit lirisë shprehjes me sfidu çka do, që si material që e ke për para, apo ka diçka që duhet metet të shejt, për shemë? Në shta unë jam për këtë pjesën e dy, që ka diçka që duhet metet e shejt. Mirë po, sa i përket se të pëkthejemi të libri se dullëm u hapëm shumë. Në Bibel, për shemë, që e përdorë edhe Dan Brown aty, është ajo Filipi, Bile janë vargje 63-64, kur fletë për dashurin që e ka Krishti për Maria Magdalenën, që thuë që është platonike, se i bën pytje direkt, dishepulli i bën pytje Krishtit, pse ti e dëmë të ema shumë se neve? Në thonë, mandejt, këthemi të pikturat e darka e fundit, edhe në Bibël, në thonë, është që Maria Magdalena ka qenë prezente në darkën e fundit, se ju ka pastru kont. Atër në të më thonë, ajo ka qenë prezente në darkën e fundit. Pse unë përdu më këthyte ajo, qashtja e femnëse... Se relacionit se femnët gjithmonë jenë konë dikun, pa tus... Por normal, pa... Jo, për mu, kretë provokacioni... Libri të profet më i madh, më i mirë se shumë profet tjerë që kanë marë merita në Bibël prej atëhere tutje, e si pas librit, ajo s'ka marë atë shumë merita përshkak vendimeve të caktume pas vdekjes Krishtit. Për mu kretë provokacioni këti libri është kjo mardhanja e Krishtit në Marien edhe pasarësit, në më thonë fmit. Në kovesh problemi meritave, problemi këtu është esencialisht politik. Krishti paraqitet si mbret i hebrejve. Edhe në konstelacionin mbretëror të asaj kohë, Krishti si njeri ndër mbretrit e një populatet të shpërndor, pas vdekjes, mbretria do të duhet i takon të gruz vetë, bashkëshortes. Këtu aspekti politik ndërlidhet jarëzakonisht fuqishëm me qenë se marja e të drejtës, marja e monopolit, më stëharojmë, politik mbi mësimet e Krishtit, i cili po dyshim, duhet këtë qenë një personalitet i jarëzakonshëm, me fuqit jarëzakonshme, edhe politike, edhe organizuse. Marja monopolit mbi mësimet e ti, është pjesë e problematizimit të krejt librit. A është Mari Magdalen, trashëgimtare e fronit të mbretit të dikurshëm hebrej. Një, a është ai mbret njëri, e dyta, a ka ekzistu trashëgimtari, e treta, a është bashkëshortja vetë Mari Magdalen, e cila realisht është trashëgimtare. Ta shkret libri bazohet mbi kërkimin e asaj që këta i thojnë The Holy Grail, ose qësha se i thojnë... Gjaku mbretrore, si i thojnë. Shqip i bjen ajo kupa, kupa e shenjt. Nëse kjo... E tash kupa e shenjt shëndrohet në alegori, nëse bëhet fjallë për kupën e Krishtit nga darka e fundit, e fshet, nëse pra bëhet fjallë për një alegorizim të femnës, pra bashkëshortës e Krishtit, të presupozuar Krishtit. Nëse këto janë të shejta për diken... Edhe kupa e shejt është loj fjallësh. Këtu në liber, delkin se ajo një anagram i bërë nga një pies e atyre cilët insistojnë në të vërtetën historike e jo të religioze të jetës e Krishtit, që do të thotë në fakt, gjaku i shejt, gjaku mbretënor. Libri mande e vazhdën, të ju shpjegu gjëra spektakulare, të sa qartë azi nuk jënë dokumentume, e ajo që Mari Magdalen, pas vdekjes, ose pas kryqëzimin të Jezu Krishtit, vjen në Francë. E dhe mandi libri spekulion mbi ide që është gjaku. Mirë, po kjo është legend, kjo ekziston si legend. Kretë kjoj libër përdor mitologi, mirë po mos haroni libri qithashtu pohën, ose spaku aludën që edhe esenca e besimeve është mitologike. Pra, e vërtet është që këto janë hipoteza. Mirë, për gjithashtu si mas librit, është e vërtet që është edhe aspektet e rinjalljes ato, edhe ato janë hipoteza. Ani, a duhet të ofendohen atëherë besimtar, pëse të ofendohen ka qëtu? Pëse duhet mushtru qështja e ofendimit këtu? Ata të nuk janë besimtar, edhe ata kanë të drejta dveta. E drejta në të dyshuar, o gjithashtu e drejt.
Zotë Krasniqi, e drejta në të dyshuar. Shikë, këtu ka një manipulim ekstrem prej kësaj të shtrëqytërës botë liberale, gjaja se liria e zgjedhjes. Po ato e vlerat e botës liberale. Lirinë e zgjedhjes e ka leju Zoti, sepse Zoti njeriu t'i kalon mundësinë me zgjedh çfarë të doj me bë. Njeriu mund të jetë besimtar, mund të mos jetë. Mund të jetë hebrej, mund të jetë kristian, mund të jetë musliman, budist. E nëse njeriu don me vizatu Muhamedit? Njeriu mund të bëhet piktor, mund të bëhet shkrimtar. Liria e zgjedhjes është e dhënë. E nëse ai zgjedh me vizatu me boca pikturë të Muhamedit. Në sferën që njeriu është me që ka këtë liri, njeriu është përgjegjës para Zotit se si e përdor lirinë. Dhe në kohën kur ai këtë liri e shpërdoron, është përgjegjës para Zotit dhe ne atje nuk mund të përzijem, sepse është sferë që ne nuk e dimë. Por dimë një gjë tjetër që njeriu kur bën një veprim kriminal në shoqëri, ai ndëshkohet. Do thonë ndëshkohet. Qoftë edhe nëse ia shtyn mezhën dikujt, që është gjë krejt triviale, ndoshta, por në momentin kur me miliona besimtar i fyen në palc, si thuhet, arsytohet gjëja se kjo është liri e shprehjes. Po unë nuk e kuptoj ku është fyrja. Unë kam marr dhe kam shikuar kodet. Po. Fyrja është nëse besimtarët katolik mendojnë dhe ajo është e drejtë e tyre për të menduar ashtu, që ai nuk ka qenë i martuar, që ai është hyjni, është e drejtë e tyre. Ata janë përgjegjës para Zotit për mënyrën po, se si besojnë. Po protestojnë për një teori tjetër. Pse të mos e marrin veten atë? Njerëzit nuk kanë të drejtë tua përdhosin besimin. Kjo është liria e jon përfundon aty ku fillon ta cenojmë lirinë e tyre. Është përdhosja e besimit aty ne. Për shembull, shkrimi i këtij libri është përdhosje. Nëse tematizohet një Nëse Dan Brown ka dashur me shkruajt çka ka dashur, ka zgjedhur me shkruajt këtë. Pse është përdhosje? Nuk duhet shumë më madhe kjo se kjo më duket më një novel, një roman, të bazuar në fakte historike, është dashur të merre referenca prej Biblës, prej Kur'anit, prej dëshmive të ndryshme, ka, a disa shumë ka dokumente për periudat e tila. Ka, jashtë për një shumë. Pa i ka shkrujt novel. Fiksion. Shika, edhe manifesti Partisë Komuniste është një farë novele, por ne dim që farë taksirat e ka sjell njerëzimit një projekcion i til, një utopi pozitive. Ajo ka qenë utopi pozitive. Ajo ka qenë religion. Po pra, Ligja, nuk ka qenë religja. Që mundet një religjion, religjion është intensiteti i përjetimit të një diskursi fetor. Së mund tjetë religjion kërë prodhën një mendje njeriut një projekt politik. Pse, e mendja e ku i ka prodhu religjionet, si mas juve? Si mas nesh, religjion t'i ka prodhu Zoti dhe i ka qu për mes profetve tek njerëzit për t'i marrë ata që duhet t'i marrin. Po që se shembull marrim do të ekziston të konsenzus që Vladimir Ilish Lenin të shëndrohet në figur perëndisë se s'ka ndodhur. Se s'ka ndodhur. Si maskuj nuk ka ndodhur. Jo, nuk ka ndodhur as në teatrin, as në krishterizëm s'ka ndodhur. Si maskuj. Interpretimi i juaj në kësaj është i pasazh. Çështja e interpretimit, po. Kjo është keq kuptim drejt. Në kuptimin e Jo, nuk është keq kuptim, unë mendoj që libri nuk bën fjalë. Tjetër prej dhe nuk hyn në këtë konsenzus ose në debat. Zoti nuk e ka lënë mundësinë që na të negocojmë për të vërtetat që Zoti i ka shpallë. A e kalon mundin në çfarë pozicioni qëndroni si besimtar apo jo besimtar? Mundën mos me hyrë debat në këtë debatin e sontëm këtu për shkak të mirësjelljes edhe kurtoazisë se këto janë pjesë jo vetëm një debati global, por këto realisht janë pjesë edhe e një konflikti global. Ja, do ta debatojmë na sonte ato, ajo diçka tjetër. Jo, nuk është konflikt, sipas është të zmadhim, për shembull nga aspekti i Vatikanit ata as që kanë pa të arsyeshme me bo një reagim, se është spekulim. Mirë, po kanë pa të arsyeshme me bo gjëra tjera, shambull të marim në filmin e Martin Scorsese-it, a i ka qenë ndalum nga ona Vatikanit. Pikrisht, jo, pikrisht tash ka diskutimet, ndër këto mund tjetë edhe kjo, diskutimet dhe efektet një libër, themi ashtu, abuziv, tash rritë në dërgjegjit e vetë kishës katolike cila duhet të këthjelet, duhet kthjellet në kuptimin e asaj që duhet kthjellet. Po, në kuptimin si më të vërtetave që jo, jo, të lutem. Ta përfundoj se un pak edhe një mësimin e fes. Jo, të kthjellet. Të kthjellet në kuptimin e edukimit të gjeneratave të reja. Nëse don, ajo me majt do të thotë si rezultat i padituris, së trive, si do rezultati komercializmit, që nuk din faktet... Për fe, po mendoj, jo për gjanë atyre. Për fe, është për që tem, do të thotë, pa dijes tyre, atër kryot një përshtypje. Ai legjusi jo përshikusi që tha njerës vinë se pe pelqej,
unë nuk e pëlqej pa e pa librin, ose pa e lexu librin, ose pa e pa filmin. Do thot, ajo që shkoj me pa filmin, nuk do të thot, nuk nënkupton që unë edhe pa pëlqej, ose pa pajtohem. Dhe, ka problemi është i natyres hynore, që besimtari o bistar është tjetër gjo, dhe në aspektin e kodit, kodit të jetës që imponon kisha. Tash, këtu është esenca. Në Amerikë, ky libër ka pas sukses, por jo në Evropë, jo aq sa në Amerikë. Pse, sepse atje ka një modernizim, një jetë më të shlirë. Mendoj se ki gabim, 60 milion kopje në shitë, shumë të në Evropë perëndimore. Në mënyrë shumë të lehtë, sepse nuk pranohet jeta. 20 milion është Paulo Coelho që ka qenë në rekordit gjitha kohërave. Kjo 60 milion është 60 milion. Jo, nëse edhe kjo pjesë e një manipulimi të madhë medial që bëhen, se 60 milion... Pa tash në mundë me thonë që gjithë shkafje pjesë e manipulimeve. Tjede vete përmene duke gjithë që nuk ka fascinum shumë me vlera. Libri, unë përlexoj këto ditë të tregimet e Çehovit, për shembull, i kam marrë në panajër, për shembull, nuk mund të krahasohet me tregimet e Çehovit, as Don Bravo. Po nuk do të thotë që vlera shitet. Ne e dimë që vlerat komerciale shitet. Jo, apelojmë aspektin fetar, aspektin artistik. Do thotë, ky libër është fymje për Leonardo da Vinci. Do thot Leonardo da Vinci këtu paraqitet si një magjistar, si një legjitim për së marrë në leta. Njerit i shkojnë mi apo pikturat ma shumë, mas lezimit librit, pasi që ka vdek, nuk ofendohet, po nështë ta i shkojnë mi apo pikturat ma shumë se... Ja, njeria, unë e pajtohem me kufizimet e lëris shprejës. Njerit shkojnë në Luvër, është rritë vizita në Luvër, është rritë vizita, do më thonë, jënë rritë interesimi për këtë fenë. E cila mu, si ish punëtori medjave, më intereson, në cilat kufizime të liris shprejes, pajtohëni. Po. Masi e keni e udhesh një dhe autoritetin, cilin... Ja, s'ka lidhe me kontent. S'ka lidhe e me kontent. Dhe në ofrej lirit shprejes, sa ma të mështë ose ma të voglë. Jo, ajo është qështje teknike. Ne autoritetin e udhesim vetëm në kontekstin teknik, jo të përmbajtjes. Ajo është medjave tjera tjera. Në rastin konkret, është paraqit si fabul, do të thot, me 1 miliard katolikve që besojnë, ose nuk, që besojnë dhe tjerve, e paraqet në trajten e një njeriu që do në menën shtru, do të thot, konceptin hynor, dhe në një mënyrë, e paraqet si diska ta quaj ashtu jo hynore. Ajo është një që kufizohet, në qofë se ne, e këtu po du me dalë, qofë se ne marrim në rast pak më ekstrem, Hitlerin përshëm. Dhe pas taj e paraqesim si liri e shprejes në kuptimin pozitiv gjitha të milionat njërës që ka djeguraj dhe gjitha të. Në qëse e paraqesim Stalinin si liri e shprejes nga aspekti i kundërt kure glorifikojnë... Ajni ti dosh me thonë që në shoshnit cëtë i kanë kryu njërësi si Adolf Hitler ka eksistu liri e shprejes? Jo, sot për flasë. Sot në qëfë se një shkrimtar thot, dhe amën të liris, unë du me paracit se miliona hebreja në gjek dhe Hitleri ka qenë një person kret tjetër, do të thot. Në amën të liris nuk munden mu anashkallu faktit. Nuk munden mu anashkallu faktit. Faktit duhet të dokumentohet. Unë e thash, Einstein e ka thonë, feja pa shkencë është e verber. Dhe kjo, këtu, është në skejë shkencë. Edhe ajo tjetra po ato, mirë, liria shprejës... Einsteini, i njëti, të me thonë, së të gjë është relativitet. Jo, në kontekst teoria relativitetit. Nisha, ajë tash mi hi kështu një spektri të fabulave të Einsteinit, ajë ka thonë që është dy sende në këtë dy njajën të pak u fishme, budalakia edhe gjithësia, edhe ka thonë për gjithësin nuk jëmë fërti sigur. Ajë ka thonë shumë sende gjatë. Kjo është ma përgjithësus, në kjo ma konkretis. E tash të themin lirik shprejes. Liria shprejes, mes tjera është funksionën, ose egziston, ose luftohet për te, pikrisht në kërkim të dëvërtetave qëndrushme. Lufta për gjetjen e dëvërtetave qëndrushme konsiston mes tjera është nga mundësia e liris shprejes, ajo që dikur në filozofin antike greke quhet paresias, e drejta të thuash atë që e mendën. Këtu ka një problem në falë, vetëm një moment. Në rastin, ndonë se s'kam dasht me lidhë, në rastin konkret timin si një bartë, si një institucioni, është thonë emën të liris së shprejes, ose liris të liris jo, po mekanizmit aparatit qeverisës, që ja, i kemë zhdukur gjithë dokumentacionin. A ke liri të shprejhës? Aparatit shtetënor, nuk mundën i me i përzi këto dy sende? Jo, se një qytetari, kur
kur dëgjon ose nga aparati shtetnor ose nga një shkrimtar ky ka përdor publikun sepse ka fjalën për gjuhën e urrëties, domethënë ku shkon gjuha e urrëties apo liria e shpejtë. Jo, po kjo është saqë. Ai është desh me interpretu Anton, Antoni është desh me interpretu vetëm. Jo, a di çfarë po më shkon mend? Që në emër të lirisë shprehjes atëherë ushtria serbe ka pas drejtë se ka qenë liria e tyre për me vrarë njerëz. Është vërtetë, absolutisht është vërtetë që liria shprehjes ka shkaktuar krimin. Se nuk mundesh ti me kriju mekanizëm kriminal shtetnor, nuk mundesh me kriju, po që se brenda ati shteti funksionon i kanë kontrollu mediat pikërisht për atë. Kush e ka kontrollu mediat? Nëse mund të ndihmoj në këtë drejtim. Sipari e kanë eliminuar lirinë e shprehjes. Po, po, normalisht. Unë besoj do t'i kesh lëzuar kodet. Je në ndesh me kodet e etikës të shoqatave të gazetarëve dhe institucioneve të mëdha mediale. I kam lexuar tash së voni shumë prej tyre duke marrë pjesë në përpilimin e njerëzve prej tyre. Jo, kodin e gazetarëve të Danimarkës për shembull, sepse ishte problemi me karikaturat e profetit Muhammed dhe e lexova për me pa a është vërtet ajo liria e shprehjes. Dhe merreni shikojeni çka shkruan në kodin e etikës të gazetarëve të Danimarkës. Shkruan se është ndaluar shqetësimi i njerëzve, shkruan se është e ndaluar urrëtia, shkruan se është ndaluar mbjellja e intolerancës fetare e gjëra të tilla. Shiko, ky është një abuzim i madh që bëhet gjëja në emër të lirisë shprehjes, sepse disa gjëra që nuk lejohen për veten, lejohen për tjerët. Për shembull, unë jam absolutisht kundër marrjes. Po, shuaza jashtëzakonisht shumë përgjithësuame. Jo, nëse unë ju përmend Amerikën kodet e gazetarëve dhe shikojini. Veç pak, nëse mendoni që me lirinë shprehjes abuzohet, a mundeni më t'tregu, më falni po ta marr tash punën, unë më pyet, a mundeni më t'tregu saktësisht në çfarë konteksti po mendoni që ajo keq përdoret? Ku është keq përdorur sfondi? Kontest karikaturave të Muhamedit. Sfondi është përdorur në keq përdorimin, botimin e karikaturave për një profet, në cilin të gjithë muslimanët duan që të mos përdoret figura e tij. Dhe kjo është provokim. Edhe ajo, jo, ajo është interpretim provokim, mirë po është vërtet, sipas edhe unë pajtona aty. A di që nuk ekziston figura e profetit Muhamedit? Çu që kanë krijuar atë figurë. Mbi karikaturat e profetit Muhamedit nuk duhet ose unë nuk lejoj për veti me kriju doktrinën e restriksionit të lirisë. Pse krijon, mfal, pse krijon për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës restriksion kur shkojnë për shembull nuk mund të shku gazetarët në Guantanamo, nuk mund të shku në Abu Ghraib, nuk kanë mund të shku me raportu për fakt të ajo shumë keq edhe mbi po shiko veç pak mbi çka ju po mendoni mbi çka ju po mendoni se unë jam pro lirisë shprehjes mbi cilën veç pak mbi cilën bindje ju po mendoni se unë jam pro amerikan jo unë as nuk thash as në Amerikë ka në Amerikë ka restriksion i madh shprehjes për lirinë shprehjes që mund të Amerikë shëmbull jo përdoren dy kute përdoret për veti me bot çka dush ndërsa të tjerët me i fy pa u sankcionu farë. Unë Amerikan, as nuk jam pra Amerikan. Së tema Amerikan. Jo, ka të bëshë një fjanë në bëshë një fjanë. Kjo është debat shumë i madhë, cilin do të vazhdojmë. Vetëm një moment. Unë e kom gati me përfundu. Shpifja nuk mund të merët liri e shprejës. Nuk mund të merët, po shpifja... Shpifja duhet dokumentohet. Nëse o shpifje. Letë mesim këtu. Ilirion, përfundimisht, përveç krejt tjerave që ka, debati që ka kriju libri, përsa rritja ka ne gënjeshtës një qëherë, ka kriju edhe biznis të mirë për disa gjana. Shumë biznis, bile, tu i ndigju shumë gjana, mu po mduket, pa u marrë me politikë, që krejt kjo është shumë politike. Si po më shkon menja, më kujtojt një film tjetër, një Wag the Dog. Dhe më për mësë mu marrë me disa probleme tjera, kanë bo diçka tilë që më marrë me këte. Po përveç tjera është e karit, po du me thonë që e karit... Gjithë shka, që ka të boj me kodin, me Wag the Dog, me këtë... Jo, është komerciale, Ilirian është komerciale. Po përveç që e karit, ajo që është politike është e karit turizmin për disa qështje, dhe më thonë, njerëzë në interesu mi vizitu këto. A është e rudhë, a mund vetëm të ashtë një turizmin, një teori e konspiracionit, a mund të zbulojmë në një teori për diçka të fshehtë që është e fshehtë ndikon ku këtu sahatit, a diçka që me tërhek njerë, sa ma shumë me alë me panë, nështë ta strategjia e turizmit. Mundë me thonë që Ratko Mladic më shefet në sahat kullë në Prishtinë. Po, që me bo një liber. Edhe që aty ndështë ta kishë mujtë me mëri ndo një nivel turistik, kur gjo pi tribunali. Vizitorët evropian të Unionit Evropiane dhe me cilët jemi të mësuar gjatë këtyre 6-7 viteve. Po nai kështu turista që s'jentuar në Kosovë, a muhimi tërhek me diçka masi kemi pridhje teorisë konspiracionit në Ballkan. Patër vetëm angazhu Dan Brown më marr pak me masi ky po mirret kështu shumë provokues. Ndoshta kish shumë të më qenë musafiri panairit librit.
Unë besoj që papo as dimensionin etik, as një aktivitet njëzor nuk ka kuptim. Faleminderit shumë, kaq për sonte, ndërsa juve tash ju lëm me jo me kodin e Da Vinci-t, po me kodin e dhëndrit të Kosovës, faktikisht me kodin e vjerrit të tij, ndërsa ju nëse keni pyetje na dërgoni në jeta@bern.eu.com. Natën e mirë. Okay, klas, sot do të bëjmë një ligjërat për temën simbolet e Kosovës. Gjithmonë simbolet e kanë një domethënie tjetër për saj që është e menduar në popullatën masive. Edhe gjithmonë kur vjen një pushtet ri, ata marrin simbolet vjetër edhe ripërdorin për politikën e tyre. Marrin për shembull simbol më të fuqishëm këmëtar këtu, t'lis. Nëse shini, kjo ka një këndvështrim shumë mashkullore, shumë të rim, e për ata burët të mbajnë t'lisi këtu. Mirë po, nëse na shojmë t'lisin në kënd tjetër, e shkojmë që është një kup të shajnët. Burat mbajnë plisi afer se doket se enda janë shumë afer gjinë pre kur kanë lindë. Kjo ka të bëjë me histori të lashtë Ilirianve, ku kanë lujtë ata të në fami. Po, hello. Dandri. Po, vjeri, fod. Është një vjedhje në muzeo, Hynesha në front. Muzeo. Shko shpejt. Tavolinë e Hyneshës me një lullë të kuqë. Duhet tjetë një kodë. Oh, pa tjetër. Shkrimi i lulleve. Shumë. E menqëm. Amerikanë me flokë në veshë që shkrymë me dorën e majtë do të ndëgjon për spëritje. Do të në majtë. Hej! Halo, dhëndri. Ti nuk je vetëm një Amerikan dorës majtë dhe me flakë në veshtë. Ndëgjoj t'i shka! Ah! Hej! Se po ma hen! Po, vjeri. Dhëndri, jenë rrezik. Po, dikush për mren non-stop. Hej, apo ndëgjon për shpëritje? Po, kam ndëgju t'i shka. Uj! Lumim shqeftës të Prishtines! Ka ardhë koha të vizitoj një kolegë. Në fakt, artisti i murit për ma shumë informat. Zakia. Kam rudiska për ty. Pre muzeu, gjyra kukqe. Hynesha në front. Qëfar simbolizon kjo? Shpesh i thonë mbretnesha dardane, si që kishin pas dëshirë. A unë mojë me thonë që është një simbolik e mbrojtjes të asaj familje, dhe më thonë o kënë si kur si që besojnë në diqka. Edhe është simboli i mashkullë. Me ardhën religioneve të ndryshme, njeri ju ka fillu me imbulu vetën, edhe për shemull një femen që fëse ka që dashni me dikën, kur ardhë kisha të ka pre, që fëse ke ba artë të mirë, që së kënë religion të ka vra. Treç!
piktur të Zakjes më ka lënë shumë emocionuar. Shkova më ftoft pak. Në banjo, prap të gjove lumi i Prishtinës. Bishtit i sigareve. Ka mundu me përdor këtë numër për me hynë në logari private bankës. Pa sukses. Buk me... Buk plisave. Buk plisat. Numër 10. 6 plus 4. 10. 64 plisat në kulumin bibliotek kombëtar. Ana në letër dhe shkru në kërkeshti. Okej. Qëte, qëte këtu shkruje? Qëtu shkruje. Casey Cooper Johnson, ndonë rikë vësogës? Mirë shumë, mirë se edhe. Apo në në kamerat, bishë dojnë nërë me do, mësë të qitni. Ashtë ti ma shumë du të kjetë të arkive ose të institutën mbrojtët monumenteve. Okej, fajnë dhe shumë. Mirë, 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 mirë. Kam vrejt që dretori e bibliotekës kam bajt simboli i Opus Delit, një grup i fuqishëm që me shekullit kanë tentu me mshef historinë Kosovar për hyneshat, mbretreshat edhe gjithka femnore. Profeti e tyre është Deli. Tjo pet, ha? O, të dua. Hello? Dhandri Budal, as ki di që mundesh me hyrë në database e bibliotekës për mes një telefon mobil? Plisa, Hynesha, Deli, Skenderbeg, 13.25. Skenderbeg, 13.25. Skenderbeg? Kur është 13.25? Viri, qka din ti për 13.25? Është një rezoluta UN-it për gratë në Venemarja, po edhe ishtë data kur matriarkatu mbledhin për të rinjë gjallë hyneshët në front. Po, Viri, po Zaki më tha që hyneshët ka qenë mashkull. Pikërisht, hyneshët në front ishtë një nisje special i kujdestarët të mbretëreshët edhe përëndeshët. Kujdestarë i shpisë. Kujdestar i shpisë të pretneshës. Mundesh me vetë kujdestar i majnë njofta më rapëte. Kush? Por duhet me pytë në kohën e duhur. Po qëfar koha? 13.25! Skenderbeg, Skenderbeg! Arës të vërtet! Po, Dandri, kam kujdes. Jo për mbretëreshët, për trashëgimtarët e mbretëreshët. Edhe Viri ju t'ishtë në hyneshët në front. Edhe Viri t'em? Opus Deli vazhdimisht mundojnë me fshi këtë vijin e gjakut shajnët. Frigojnë që femrat do të marim pushtet prap. Por tash, ti duhet me mbrojt trashëgimtari. Është kohë shumë rëndësi. Prit, po du me ndimu, veç kush është trashëgimtari? Që bapa pjeket në skarë, është djekës si ajvarë, është një yllë trashëgimtar. Ani Sken, veç edhe një sen, Sken, a ka lumi në Prishtinë, Sken? O, bol ma me pytet jam lodhë, ik tash. Ani Sken, fajmë nderes. Pëm shko në nerva. Djek si Ivan, trashëgimtar, gjarë, skara, gjarë. Jeta, kur s'kisha besu. Do t'i mbrojt për gjithmon. Për gjithmon do t'i mbrojt. Do t'i mbrojt kujdistari e vretën resha.
dhëndri. Kujdestari dhëndri. Kujdestari dhëndri.